tjetër është gjithë e burime për shtetës për financën për pako në kaluar për pjesën e pa ekzekutuar, bugjetimin për financimin e programit për rikthimin ekonomike, edhe gjithashtu bugjetimin për financimin e programeve të reja që ishin të nën bugjetuara në bugjetin e vitit 2020, ashtu si që janë disa kategori të pagave dhe skemave sociale dhe për organizatat të ndryshme bugjetore. Pamë duke qenë se ndikimi i pandemis COVID-19 të sektorit privat qytetarë dhe institucione publike është e primat, ne jemi të dru të ndërmarim dhe të rinët jashtë zakonshme për përbalje me pasuja të kësaj pandemine. Për kundër rritës e kufirit të defiksitit me dëndim të kuvendit, tre e amate e të dyrave, e vërësuar në 282 milion dhe nevoja për financim të programit për inkendje ekonomike, nga ka imponu që ne të ndërmarim kursimet të konsiderushme të shpenzimet e tjera. Pra në këtë propozim për shikim të bugjetit, ne jemi të dyru të bëjmë kursime në kategoritë të ndryshme ekonomike të këtë gjitha organizatat bugjetore të nivellit qëndror, duke të rësu që nuk kemi prejkë bugjetin e komunat. Këto kursime janë proporcionale, pra ndikojnë proporcionalisht të këtë gjitha institucionet që ne drejtojmë. Tani me ndenë të informaj për dy gjera të ndërlidra. E para, ne nuk kemi largu asë një projekt nga bugjeti filostari një të 2020, për alokimet për ato projekte janë zvoglu për të imunësuar kursime. Dhe e dhuta, kursime të identifikuara është planifikuar që të këtëhen në dy periuda. Periuda e parë është varsisht nga dinamika e funde në implementim të atyre projekteve, një do të bëjmë më të mire në nëshme që duke të duke nga të tori këti vitit, aty ku mundemi të gjenë një pështes dhe të plëcojmë bugjetin se pas progreset e implementimit të këtëre projekteve, dhe të bëjmë për mes bugjetit të vitit 2021, një do të sigurohem që mjetet e kushtyra atyre dhe do të duktojmë në përshësi organizatëve bugjeturën të projekteve të parabora. Nduhet të shtoj gjithashtu se për shkak zhvillimeve gjatë muajve të fundit, progresi i ekzekutimit të bugjetit ka qenë një aftë i vetë. Duke qenë se jemi në mes të vitit, dhe kemi pritje të arsyeshme për kapacitetet të absorbuese për ekzekutim të bugjetit nga të gjitha organizatat bugjetore. Pra, dhe të mos të zvoglonim alokimet për të mundësu kursimet bugjetore, ne në fund të vitit, potencialisht do të natëpronim mjetë për shkak të pengesave që organizatat bugjetore ka pas të rejtani në zëmën e ekzekutim. Bugjeti edhe i rishikuar reflekton prioritetet që dalin nga programi qeverisë. Ndë janë i të informoj se për kunder sfidave që kemi, ne kemi për të mundë të gjenë gullime shpesë të financimit, për të siguru që të implementojme me sukses programi dhe qeverisë. Të gullime të financimit janë kombinimi kursimeve të identifikuara, emetimit të detrave me fjerë të qeverisë dhe financime nga jashtë për institucioneve financiare dhe kontare. Këto mjetët do të përdojnë për financim të prioritetet të qeverisë, ashtu si që janë elaboruar në programin të tërë, tani me të aplëduar. Mbështetja e prioritetet të kushës sigurisë, kulturës, rinisë, sportës e në shumë kusha tjera. Lejoni të flasë pak për detaje për rishikim të fokusu në pritje që ne kemi të falë për këtë rritjes ekonomike, e cila e të bazë për përgatitjen e të përgjitje. Shkëllimet e muajve të fundit dhe atë të tanishme pa dyshim se duke tjene efekte në rritjen ekonomike, duke të idu nga konsumi me pas investime në eksportit e shkëmeral. Duke më mbështetur në projekcionet e divizionit për makroekonomi pranë Ministrisë e Finansave, në vitin 2020 në presim të kemi një rënje ekonomike prej minus 3% në terma dhe atë. Me gjitha, në presim që rritja ekonomike të kthehet në terreni pozitiv, në vitin 2020, në kuror në rritje e zbërstuar që do tjetër edhe 5.4%, dhe në vitin 2022 në krisën që kemi një rritje ekonomike 3.4%. Rritja e viteve të ashme, pritet të vi nga rritja investimeve private publike, konsumit dhe rritja eksportet dhe të vendit. Përsa i përket shimimeve për vitin 2020, dhe viteve vijuse, pritet një stabilitet i fiksuar, po inflacion është projektuar të jetë me satarisht 1% në baza vjetore. Por më lejoni të përsërisë dhe një herë të ndëruar deputet, se po jetojmë në një kohë shumë shpiduse për me tepër dinamike, gjë e cila kryon pas sigurit të teksuar, veç e në nëshë kur jeni të projekcionet e tjela ekonomike. Për shambu, ju edini se institucionet e jashtë në si fondin me farën dhe kontarë për banka këtëtore,
gjersojnë se ndikimi i pandemisë COVID në automjet, në rritje ekonomike, do tjetë me gjatë që sa kërësime tona. Pra ndaj ne ju informojmë se Ministria e Financave, në një herë pas kalimit të rishikimit të bugjetit në seancën plenare, do të fillojmë rishikimin e kornizës apartamentesme të shtensimeve, sepse jemi panikuar nga këto rrethana. Deri në aku, ne shpresojmë shumë se normaliteti ekonomik do t'jetë i plotë dhe se do t'kemi informata shtesë për efektet e mundshme të pandemisë. Kur jemi të të hyrat, me lejoni të fokusohemi në disa gjëra. Duke u bazu në rishikimet e fundit fiskale, projekcionet në ditë të hyrat bugjetore, prezojnë se në vitin 2020 të hyrat totale do t'jenë në vjerë prej 1.788.000.000 euro. Krahësu me vitin 2019, ne prisim të kemi një rrënjë prej 5%, apo rrënjë 100.000.000 euro me pak, ndërsa në krahëse me bugjetin original, që më thamë me bugjetin bazë të vitit 2020, rrënja është një aftë madhe, është 1.5% ose 232.000.000 me pak. Rrënjë pritë të këtë, si në të dyra të atimora, ashtu dhe në ato dhe të dyra, ashtu e kjanë të një ura. Edhe të të dyra të atimora, si që janë pagesa të shërbimet e ndryshme, si dhe denunzimet, pagesat të për pasaportat e dyra koncesionuar të konsulani të efektuar së shkakte pandemis. Ne shpresojmë që me shtimi në rritjes pozitive ekonomike në rritjen 2020 dhe të të pasur se presim që do të dyra të një që vërra të cilën të kërështje. Kur jemi të shpërzime, propozimit që keni para jush reflektan prioritetet e qeveris, si dhe kutizimet e përmendur atërin e tani. Gjithse i shpenzimet bugjetore janë planifikuar të jenë në vjerë prej 2.620.000.000, që paraqet një rritje prej 25% më shumë se bugjeti e ekzekutuar i vitit 2019, ose 520.000.000 euro më shumë. Edhe në krahasim me bugjetin e aprovuar të vitit 2020, ne kemi një rritje prej 1.10% ose 262.000.000 euro më shumë. Tek shpenzime që lidhen me programin për rimbajtje ekonomike, është planifikuar shuma prej 385.000.000 për vitin 2020, dhe gjithashtu kemi paraqitur që do të kemi në dispozicion 156.000.000 për vitin 2023. Nga përmbështrimi i kategorive ekonomike, jemi siguruar që në secilin kategori të ketë mjetet mjaftueshme për financim të prioriteteve të qeverisë. Tek pagat dhe meditet, ka buxhet të mjaftueshëm për këtë vit, megjithatë ky propozim nuk reflekton ndryshimet e mundshme që mund të paraqiten gjatë vitit në qoftë se na duhet të për shkak të pandemisë të paguajmë edhe shtesa të tjera. Të bëjmë zgjatjen e disa masave, kjo do të varet nga vlerësimet dhe nga situata. Si kmodrat edhe shërbimet, ne kemi propozuar kursimet e konsiderueshme për të kriju hapësirë financuese për shpenzimet që lidhen me programin e rikëndjes, me gjitha kemi faktikisht mëmbre dhe shërbime, po asë sa kemi patur në një vit normal, si që është e vitit një në ndjes. Te kategoria e subvencioneve dhe transferëve, si që të një koalicje, kjo reflekton alokimin në mjetë dhe shtesë për programe dhe në programe që janë dikin nga masat specifike të rinkendis dhe menaxhimit e pandemis. Por me duhet të tëmë se në tjerë kategori ka akoma nuk kemi bugjetin për një afushën për financim të të gjitha mosëve që i takojnë këse kategorie. Do të të me gjithë për tjetët që i kemi bon, pra nuk është që kemi mjetët një afushën. Për deri sa fleksibiliteti ligjur që në mundësën vizin e fundit dhe në tremujurin e fundit mund të jetë një opcion për admesimin e kësa i sfiqe. Do të të afi ku kemi mundisa, ne me tërë që shpërëzojmë opcionën dhe atyre në ligjore që në ligjë për një agjente të manësë dhe publike dhe përqësi dhe ligjë i bugjetit që këllë i vizit i bëjmë në tërëbujore në fundë. Në këtë kontekst, ne do t'jemi në koordinim të ngushtë me Ministrinë e Punës dhe Mëshqenjës Sociale për të adresu sfidën e bugjetimit, por një kosisht edhe për që shqyrtu seriosisht nevojen të reformimit dhe konsolidimit të kësaj fushë. Kam fjallet për skema sociale, të cilat jo vetëm këtë vit, po dhe vitet e të kaluara, në fakt janë nën bugjetuar dhe janë përcua të prima bugjetuar në gjatë rëmjohet e fundit. Ndima e Ministrisë të Finansat në Bizantinë e pjesë lidhet me qëmë rrushmërim fiskale të skemave të shumë të asociales që do t'jenë gjithmonë në nësësëtja. Shpenzime të kapitali në vitin të një tim një të rësëshme bugjetuar së zëmës në kontekstin e vitimit të saj në rritin ekonomike. Për mes të tërë shpenzimeve do të mundësohet financimi shumë projekteve të njësura me njërët, e në disa raste dhe do të mundësohen projekteve të rejna.
e tash në fillim që nuk kemi shkryu asë një projekt nga bugjeti vitit 2020. Arsyeja ka qenë që të mos dërgojmë sinjal negativ tek sektori privat. Ne mendojmë që sektorin privat mund të ndihmojë më shumë të duke u dhënë punë. Ne kemi shfuqizuar kufizimin e Ministrisë së Financave, kufizimin para prak që të mos fillohen projekte të reja. Në fakt, me rast final lukimit të bugjetit të fundeve nga AFP-ja, ne kemi kërku që 40 milion euro me një herë të alokohen të gjitha organizatat bugjetore, kemi jesh kufizimin, kemi bëha lukimin për 4 milion, dhe kemi kërku që të gjitha organizatat bugjetore që me një herë të fillojnë procedurat e prokurimit në mënyrë që në trek të disbursohen mjete dhe të filloj të marsim sektori privat. Kur jemi të deficiti i bugjetorë dhe sektori publik, duke u bazu në projekcionet e të hyrave dhe shpenzimeve, deficiti i bugjetit si pas regullës fiskale, si që dini ka ndryshuar për vendim të kuvendit, dhe pritet të jetë në bugjetin e rishikuar në kufirin e përmë 6.5% të brutë produktit vendurë. Me këtë deficit, do të ketë financim shtetë për mes klauzurës për investime në shumë prej 147 milion euro për fundet dhe të autopes në vlerë prej 185 milion euro. Si që dini kanë qenë të para para që në bugjet nga fundet dhe autopes të rinë 35 milion euro, ajo që për ne kemë planifiku me fundin për implendje ekonomike është që të marim edhe 100 milion euro shtetë nga agencioni privatizimit, dhe për këtë po na duhet që të ndryshojmë ligjin. Në fakt 50 milion euro mund t'i marim pa ndryshuar ligjin, ndërsa për marjen edhe 50 milion euro ekstra në duhet të ndryshojmë ligjin, agencionive që ka fillu me ndryshimin e ligjit për të reflektuar këtë sfidë dhe kërkesën e qeverisë. Gjithimisht, deficiti përgjithshëm që përfshin edhe përjashtimet nga rregulla fiskale është mjaft i lartë, më thonë është 11.9% në raport me 6.5%. Ky deficit është planifikuar të financohet nga fitimi i letrave me vlerë dhe financimi jashtëm. Si rezultat pritet që në 3 vite të ardhshme, në supozimin se gjithë financimi planifikuar do të ekzekutohet, borxhi publik të rritet në masat e konsiderueshme. Prandaj, na duhet të jemi shumë të kujdesshëm që kjo rritje të jetë menaxhueshme në periudha fatgjatë dhe natyrisht ne do të duhet të sigurohemi si ministri që kjo do të ndodhë. Për në fund, lejoni të thëmë se për kundër sfidave të ndohë, besoj se ky projekt buxhet ofron financim të qëndrueshëm dhe të balancuar të prioritetet tona. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe pres komentet dhe sugjerimet e juaja. Faleminderit që më bëjnë omri, atër të rëtarë të komisionit të ka, në përshqim dhe në më fjallë. Kusari Hile, më stajtë të rëmë. Faleminderit në më bëjnë, faleminderit për prezentimin. Që pashtu të me vitur situatën dhe aktualitetin si të gjendemi, rëshikimi i bugjetit në vetë si proces ka peshë të veçanë me seriositetit që një duhet të përcivet në gjitha nivellet. Tabelat e cilat e më prezentu në rishikimin e bugjetit, një element i cili vrejet, në fakt që është i dukshëm, ka të baj me shpenzime kapitale. Në bugjetin e vitit 2020, të miratuar në mars në Kuvendit Republikës e Kosovës, në shpenzime kapitale, financimin nga bugjeti i rregull, me klauzurën e investimeve, ishte i parakarë 77 milion, për dhe disa, me shikim kjo bugjet është dyfishuar, të thëtë ka prej 77 milion, vlera e investimeve kapitale, apo shpenzimeve kapitale në këtë rast, për mes klauzurës investimeve ka shkritu në 128 milion. Gjithashtu ashtu si që cekët edhe ju, parashihje të rritje, përmes fondeve të likuidimit të Agjencionit Kosovar të Privatizimit, nga 85 milion në 185 milion me bugjet të rishikuar. Qka mu intereson në fakt, tash nga ajo që ka ju e prezentuar, ka të bëj me diskutimin e përgjithshëm mbi strukturën ekonomike dhe sfidat e problemeve të cilat do të ballafaqohemi edhe po ballafaqohemi si shtet dhe si strukturë. Si është një zgjidhje, e të i kalimit të kësoj krize me rritjen e investimeve kapitale, apo shpenzimeve kapitale, gjithësish me dyfishimin përmes klauzurës e investimeve, a janë këtë njete tashmë të siguruara,
si dhe a keni pasur një debat të përgjithshëm mbi diskutimin e strukturës ekonomike. Ne edhe para se të hynim, do të thënë në krizën e shkaktuar nga pandemia, kemi pasur probleme me strukturën e përgjithshme, me një deficit të theksuar tektor, me një bilanc i cili shkon, do të thënë, në 10% vetëm 10% të importeve janë burguar nga eksporti. Ju e përmendet se parashihni që rritja ekonomike në vitet në vijim të jetë e bazuar në investimet private, por edhe në eksport. Si shihni ju që pa asnjë, do të thënë, një prezantim ose për një diskutim të përgjithshëm publik në raport me strukturën ekonomike, si mund të ndodhë që ne të rritim eksportet? Ajo çka keni parë është nuk ka pasur ndonjë debat të mirëfillt mbi strukturën e re ekonomike. Gjitha shtetet janë duke diskutuar njëjtën, do të thënë, ndihma në ekonomi, por janë duke trajtuar edhe strukturën e ekonomisë së vendit. Në Kosovë kjo pak e fare nuk është trajtuar nga qeveria juaj në raport me atë se çfarë strukturë ekonomike, cilët janë sektorët strategjik. Nëse sektor strategjik mbetet, investimet kapitale, investimi në asfalt, atë nuk është kurrë e re në raport me atë çfarë kemi pasur deri më tash. Do të mua më intereson pse ka arritje ose dy fishim të klauzulës investimeve në shpenzime kapitale, në cila sfera ju drejtë në drejtë, a ka arritje në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Investime në ndryshim prej asaj çfarë kemi pasur në qeverinë e kaluar në këtë qeveri, me projekte të cilat kanë qenë mjaft kontroverse në përgjithësi, do të thotë autostrada, trajtimi i diskutimit, dhe si po e shihni ose si po e parashihni që në pakun e ripërkëmbjes për 35 milion mund të arrihet, do të thotë, kthimi në një normalitet, përderi sa nga vetë Zoti Huti është proklamuar se mund të jenë 1.2 miliard funde të disbursuara në ekonominë e vendit. Faleminderit. Zotri Monza, po. Falënderi Zotri Vërdar, ndërruar kretari komisionit, ndërruar antarë komisionit, shumë ndërruar ministre Zonja Bajrami, ndërruar dhe në minister në pasus medi. Sigurisht se sot nuk do të shohemi shumë gjatë për këtu në komision, pasi që pak të nuk, pasi që kemë mundësi që të njëtë në gjithë të bojmë edhe në seans, e cilë dhe të bërë, është për të vlerësuar puna dhe angazhimi e gjithë atyre që kanë punuar për përgatitjen për shikimit budgetit. Jam i bindur që e ona formale juridike është vlerësuar që ne sot të trajtojmë këtë dokument dhe pastaj votohet si pas bindjev të se cilët premjeve për seancë. Qëka të shrejtë të kësoj është se to mosa janë bënume. E kemi thonë me ko, edhe bugjeti original, kur është ta formume, dhe thotë pandemija ka qenë e shpallur, dhe bugjeti nuk e ka reflektu dhe nuk ka qenë bugjet adekuat për si botë. To kemi thonë vazhdimisht, dhe kemi propozuar që të bëhen disa plësim dërshime ligjore dhe të botë një ligjeri me qëllim që rritë të apërësua të citohë. Edhe sot, dheri ku po flasëm tash, emë dhe qëllëria nuk e ka dhonë një mendim cilin duhet me dhonë nëna këtë dhe ditë, në kondër të në do të të nejmonë procedurë, po sa unë jemë një informacion, emë dhe nuk e ka dhonë një mendim për të funësishtë. Edhe të herë kemi thonë dhe kemi qenë sigur se duhet bëhen disa ndryshime ligjore, me qëllim që të mund të adresohen disa qështje të saktur. Sidomos, do të ndrohet regula që e përcakton deficitin bugjetor dhe të bilansi bankarë shpizush. Ne kemi propozu që të bëhet me plësim dërshim të ligjit, me gjithat që vrije ka orë dhe komandi ka votua që këtë bëhet me vendim që unë konsideroj që nuk ka qenë rruga e dugur dhe nuk ka qenë e drejtë që mërën ati vendimi ku bazë i referohet një njënit ligjit të ndryshohet dhe të preket edhe bilanci bankare shpizush. U folë këtu për rritjen ekonomike, ka vlerësimet ndryshme, një gjithë urojnë që rritje ekonomike tjetë
sono pak e ndikume, mirë po në aspektin profesional, po është përgja fështirë me sfigur, por nëse thua që rritja ekonomike do tjetë, dhe norma rritjes ekonomike do tjetë minus 3, ndërso të hyrat cilat janë të planifikura, budget janë të ndikura me minus 12, minus 13, minus 14. Nëse t'losëm për rritje, atër kjo shkon në një korrelacion, jo të gjitha kategorit e tyra, por në tjesë modhe shkon në përputhje me rritjen ekonomike dhe kjo shohun një diskrepancë. Si të qoftë, më intereson dhe besoj që ka mundësi nëse janë sot këtu dhomat në një ditë tjetër, të dim se sot kanë qenë minuset deri me datën 36. Edhe të fogat, edhe të transfere sociale, për shkak se dim që një pjesë e pagesave është bërë si rezultat i përdorimit e alokimit të parakoshëm për kategorit saktuar. Dhe jam i bindur që edhe kërë shikim prapë nuk është adekuat për situatë. Nëse shikojmë, edhe zdo do në shumë detalë, se do të diskutojmë prapë, po përnojnë në veshë të kjo pjesa që prapë, sigurisht të do të ketë minus të transferi sociale, që lafë sigurisht të mund të përcuat të rëvojnë e fundit vitit, me atë 5%, po ka me qenë kolla shtirë ku me i morë mjetët. Ku me i morë mjetët që e me përcu atë minus. Do të jetë minus të disa kategorite pensionëve. Nëse shikojmë programin edhe bugjetin, po një diskrepancë. Program këtë do të ketë fond zhvillimor. Ka do të sigurohen të mjetët e fondit zhvillimor, një burim të thotë që janë mjetët e AKP-s. Nëse shikojmë mjetët e AKP-s, cëla mbohën e bankën që dhurore dhe që janë dikona përstisht rrët 270 milion. Edhe mi pos 270 milion atje, edhe mi pos 185 milion bugjet, edhe me po fondit zhvillimor, janë gjona që nuk shkojnë në zvejtës. Për te kësoj, 185 milion, nuk e di s'o ka bas qartë legale, s'o është e rrëshme që mi mërë të 185 milion. Po dhe si kur të mërë të 185 milion, institucionet nuk e kanë funi veprim që rrëdhish me bo me ndryshu, me pësu ndryshu edhe me ndryshu ligjën e prokurimit publik. Dere sot dhe të mjetën bugjetin e Kosovës, dere sot të lëkohen, dere sot zhvillohen procedurat e prokurimit, unë sot po garantoj me përgjësi e fatkesisht që kome ndohë kështu, se së qafosja, do tëtë nuk ka mundësi që realisht në praktik të projekte të ekzekutohen. Do tëtë është ndërtu një rëfim, një tregim e numra që më mojtë nivelli investimeve kapitale sa më lartë. Nuk në ndohë kështu, uroj që ndohë. Luna që ndohë, po jemi sigur që nuk do të ndohë. Të klauzule investimeve. Janë kredite ratifikura për projekte si që është rruga Prishtin, Pej, Prishtin, Mitrovic, Hekurull, dhe që është të tjetë. Dhe aty mund me ndosë mjetë. Mund me ndosë mjetë, me ndosë mjetë e rrugën Prishtin, Pej, dhe në 150 milion financim për i klauzores të investime se janë të ratifikume në komandin e Kosovës. Por, dërgojnë pytja logike. A ka mundësi me u ekzekutu, me u shpenzu të mjetë, kur ande asë që ka për ju. Jemi do tëtë në mujnë e shtonë. Dhe zvoglohen mjetët cilat janë financim i regull prej bugjetit. Do tëtë rriten financimet prej AKP-s, që nuk do ndodhin, për shfaqet që i përmenda, rriten financimet prej klauzolis të investimet që nuk do ndodhin, përkesisht, që është gabim këtë kohë me mëndu me zvoglu investimet publike. Investimet publike dhe të qenë sa më të ndohet. Dhe nëse shikojmë nivellin e borqit publik, është rëtet që Kosova ka posë nivell të të borqit publik, o kjo nivell nuk në e komoditet që ne tash këtë e kemë mështimi kujdes shumë, dhe dhe që kemi një rritje të konsiderushme borqit publik në raport me vitin e fundin me vitit 2019. Ma vonë, sigurisht se mund të reflekton edhe rritjen e kostës borqit publik, edhe si presion e tregun e mbranqshëm, mirë po
nëse shikojmë detajin 10 pjesa dërmuese e organizatave buxhetore kanë zbukur buxhet. Në raport me buxhetin origjinal. To niveli total shpenzimeve e marë vetëm rritja edhe ndryshimi strukturë i buxhetit për disa organizata buxhetore dhe kryesisht rritja e investimeve kapitale prej dy burimeve cilat i përmendur. Për ndryshe në aspektin teknik, në këtë buxheti ofron dhona të mjaftueshme, se cili prej neve ka mundësi mirë po detajshëm se cilin projekt ka po vjen ka po shkon, po edhe njëherë edhe po përmbyllë se sigurisht se ke mundësi edhe seancë me diskutu. Ngurdhimi i apo norma rritjes ekonomike minus 3, rëmja të hyrave minus 12, 13, 14 janë diçka që profesionalisht nuk shkoj njëma me tjetër. Unë uroj që rritja ekonomike tjetër sa ma pak të jemi rëmje, po realisht me vonesat që dhe t'jan shkaktu, edhe është di që po shkaktuon, tam të drejten edhe të pagesat që jenë do, nuk është punë e jemi si deputet, është punë auditorë me konstatu se kësh jenë bo edhe ka jenë bo, dhe ta konstatuar një moment sa tu, po njështë pritjet i kanë pasë matë në dhe, nevojët kanë qenë matë në dhe, urgjensa ka qenë ma modhe dhe ne kërë kemi propozuar iniciativa të në ligjore nuk kemi thonë që shtu janë edhe pikë. Ne kemi thonë që kjo është një propozim, një bazën e këtë propozimi ju lutë na janë në kontributin e jo, plëtsohën, ndryshohën dhe këto janë ndërzunë kuvendin e Republikës Kosovës me në fillim të mujë fëpril, tash jemi në korrekt dhe kemi qenë edhe të herë sot sigur që do të mbejnë kuvendit saktume. Këtë që është e ka nga dreshtu dikush për mesin shqipime dhe gjithë, dhe të përgjigjet dhe shanta, mirë po ne e fora jemi bonu, e dyta nivelli i përkrojes është jo adekuat është i vogël, dhe e treta struktura e përkrojes nuk është aja e dukra. Faleminderit shumë. Faleminderit zotë Ivanca. Se në baronja, dhe një më përgjigje për të një komendë dhe një komendë dhe të ajgjimit. Në dhëmë më në kërështë anë diskutimë, në dhëmë përgjithë të qeshë më të ndërë, në bëjmë anë në rëshë. Zëtë kërë e dinë, në kërështë. Faleminderit kërëtarë, përshëndetje për Ministrën, Kabinetit, Ministrisë Financave, dërruar antarë të Komisionit, Media dhe Jutje e Prezent. Faleminderit Ministrë për prezentimin e projektigjet për në ndryshimin e ligjën bëjt bugjetin e Republikës Kosovës 2020, ne duhet flasin tjeshtë tani. Duhet jemi real dhe të kemi parasysh kohën të cilën në përmes të cilës jemi të përgjallit. Ne edhe institucion, edhe sektorin privat, edhe çdo fush e kemi në vëshpërsim të rëfeksu. Nuk jemi të vendishëm që ka për të dëshiruar edhe në kredit ligjin për ndryshimin e propozuar. Me që të atër, jemi të vendishëm që neve duhet të procedojmë sa më shpejt. Nga se, Ministria e Financave dhe Qeveria është ka ballafaçuar me vëshpërsim të theksume për arsyje të mungesës së mjeteve për shpenzime të cilat kanë derivu nga pandemija. Jemi të vëdëshëm që pandemija imponon shpenzime, imponon qasje më ndryshe cila kërkon për kraje të kategorive të cilëve. Aktiviteti ekonomik në vendin tonë është në rrëmë. Kërkesa agregate është në rrëmë. Sektori privat është ka balafaquat me vështërsi të mdha për ushtimin e aktivitetit të tyre aparatës.
kemi vështërsi të mëdha dhe nuk po mund t'i paguajmë bogat për 1.70 € dhe 1.70 € skema pensionale. Mandej sektori privat është kapallafaquar me problemet e mbulimit të shpenzimeve fikse dhe shpenzimeve operative, si ato pagesa e qiros, pagesa e kredive, interesave ndëshkus për riprogramim të kredive dhe shpenzime tjera me cilat kapallafaquar për dhe. Ne jemi të vetëdijshëm që po të ishim në rrethana tjera, ne do të kishim diskutuar në detale edhe këtë projekt ligj për ndryshim të ligjit. Megjithatë, ne duhet të veprojmë tani të unifikuar. Kemi parasysh të gjitha interesat e partive politike, grupacioneve, megjithatë, tani ne në vendin atëherë të veprojmë shpejt, nga se ne duhet të i japim zgjidhje situatës në për të cilën po kalu. Dhe jo vetëm ne, jo në duke kalu të gjitha vendet. Shumë vendet të zhvillume e ka marrë shumë seriosisht, që edhe ne jemi duke e marrë, kuptojemi drejt, dhe ka nda mjetet prej buxhetit të tyre me, për shembull, Gjermania, 500 miliard dhe vendet tjera, nga se nuk janë duke e trajtu si krizë ekonomikë, është recesion ekonomik. Nga se po shite që nuk dëmë me përfundu pandemijë, ne do të kalojmë këtë rishqim të buxhetit, me gjitha të shpejt duhet të mendojmë për planifikimin e buxhetit i cili do të nabije tani shpejt të fillojmë të punojmë. Dhe duhet edhe një sen të kemi parasysh, që ne duhet të dalim prej shkollave të vjetra të dhomi buxhet. Duhet fillojmë të implementojmë konceptin buxhetimi në perspektivë të zhvillimit ekonomik. Nga se aty janë të hyrat nga të cilat ushqehet buxheti i Kosovës. Dhe ne, nëse nuk fillojmë të ndryshojmë qëndrimin tonë, të jemi pak më miqësor ndaj sektorit privat, atëherë do të kemi problem, nga se rrethana ka ndryshu, sjellja e konsumatorit ka ndryshu, sjellja e biznesit ka ndryshu, sjellja e qytetarit ka ndryshu dhe do të vazhdoj të ndryshojmë. Edhe ne, institucionet, do të vazhdoj të ndryshojmë konform ndryshimit të sjelljeve të faktorëve tjera. E pamë në prezentimin që e boni ministri. Ne kemi zvoglim të tyrave, prikje të zvoglimit të tyrave prej 230 milionë. Dhe kemi rritje të shpenzimeve në planifikim prej 263 milionë. Që nën kuptar, që ne e ratuar edhe një 100 milionë dhe edhe tjera, i kemi në buxhet të përballojmë këto kërkesa, këto shpenzime të cilat na është pritur. Unë inkurajoj Ministrën e Financave të fokusohen dhe të gjejnë mundësi për financimet të jashtme nga organizatat të jashtme donatore. Inkurajoj Ministrën e Financave që të ketë parasysh rritjen ekonomike. Ne e përmendëm 3%. Unë kam dëshime që mund ketë dhe ma shumë, po në temat të arre përmendi Ministra që është 3%, po marë parasysh që pandemija veç është ta vazhdan, dhe është ka rritje dhe do të kemë dikim mandej në aktivitetin ekonomik edhe njerë po potencojnë. Që du të kemi këto faktorë, jo të kalojmë këtë buxhet, këtë shpejt e shpejt, këtë rishqeqenë. Po të fillojmë të mendojmë për konceptin e buxhetimit me perspektivë të zhvillimit ekonomik, i cili me të vërtet do t'i dalë në krahë sektorit privat, nga se nëse e shohim të hyrat direkte dhe indirekte, kryesit, tash me rishqeqenë, 1.76 miliard e këtë posë, të hyra që kryesisht jërë pasër sektorit privat. Ta është i kemë 1.54 miliard, që është. Dhe sektorit privat është aj që e mbush a orë për në shtipë. Faleminderit për kohën tonë, do të keni që të plotë ministre, në gjendat i kurajë që tasë të filoni për të burë të planifikesh
titulloj të mendoj rreth përkrojës në të modhe për sektorin të Andrei Zotvini, Zotvini Rezhepi, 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 Zotvini. Falenderoj për darë, falenderoj për gjithë panishme. Ka të lenë se për gjithë një të dishëm, për krizën e madhe që radhën e lindon, për shkak pandemis, për një situatë e jashtë zakonshëm për krejt neve, qofë si kolenë, qofë si qeveri, por edhe për gjitha vendet e tjera që ja kanë në shumë a shumë eksperiencë në qeverisit e tyre, prandaj, nuk kom të lenë, por e kom hirin ma shumë që në këtia kemi shumë kohë nga me hunë, edhe mu i korrit që shko vazhdojnë me këtë debelin tonë, pa varsisht se ku qërën situata, për deri sa aje që një përfëllohet dhe për kriza në aktivitetet ekonomike. Prandaj, edhe diskutime tona sot, në barim, në nëse nuk ka reportet që nuk e përkrak, për e budget që të kalën sa më shpejt, që atë kemë mundësi me bo ndryshime ato që janë natërshëm të kafshme të arsyshme nga kompania ekonomike dhe financiare. Prandaj, edhe unë e përkrakaj në barim të bashkë me prezentimin që e boni ministra, me për cita kategorit cilat kërkanë këtu, por dhe nga e që i kemë vizu draftin e vërruar që i kemë pasë në imela tonë, shojë dhe të dëshime dhe sa këmë që ka ndohë, unë po e të në pashtu nuk kemi përvoj, asë kush të e njeve këtu, për dhe sa i shojë mundësit dhe potenciali që e kanë vendet tjera që nësë po mujmë rrasu me to, për pritjet që i ka ekonomia e jonë, biznesi, prodhimi dhe të tjera, kanë qenë shumë atë ma. Po njësat që janë shkaktu, që është për shkakt faktorit tonë të aktivitetet politike, institucionale dhe të defekte tona, drejt për drejt të ndikur dhe të tëtë në afarizmin e tyne, edhe ato mjetët që janë ndavë nuk janë paku, ka reagimet maja nga biznesi. Në anën e brendshme ne e dim cili ka qenë halë dhe dhe qeverisë që s'ka mund me i banë, po dhe ato që jenë banë si shkaktuar dhe kolektive më herët, edhe ato ka pasë për protëshime të saktuar, dhe krej kjo e ka dhe një pasqyrë jo të mirë para situatës dhe para pritjeve që kanë të punë neve si qeveri dhe si parlamentve, biznesi për cilëve edhe figurën të kjo të gjithë i kësorës. Ta ne po tem që ne duhet me përkushtim dhe sa ma shpejt parlonez të aprovoj për këto ndryshime, kalëm parlament seancën e parë mundshme dhe të mos vëndromi se fërvën e sa të kanë të këtu pasurar shumë atë marë. Ku jemi të nuna këtu, ku thanë në rehon të ndryshme, nëse ka mundësi të kalëm sa ma shpejt të diqë që parë pra të rëmë, të imarë me ato mjetët që t'i ibën në patët masa për imamën ekonomike, të arrisë në shumën sa më shumë, është ta ka mundësi. Qofte dhe bugjeti, qofte borqë publik, apo ka mundësi një jashtëm dhe i brendshëm, qëtë ta mundësi të shikoj maksimalisht qëtë ekonomistat shohë se cilë janë të më kamë në alternativa ma mirë edhe pasharishtarë. Dile e nga që të paronizmë. Nësa një pytje që e tomë nuk e di që ka të tomë e mjetët për financimin e ekipit të pavë, për që e sa të regalu të poshtë të institucija, a është të po nga këzistan, apo nga këzistan nuk e di të mërë nga projekte, apo e një jetë atë masë në shumë mjetëve. Nëse nuk është jetë, që ka me të një bomë të do. Ma dhe po tëmë që pare me që nga të konë njëve bashkë, me qeverinë dhe me parlament të akarëm sa ma shpejtë. Në bërë në atërnatime në matë mjërë dhëmë të në sërë në cilë e bërë dëshimë e rëtëcimë e përë në njësë. Përë në njësë atë edhe një në bërë të nësoj, po e shka të rojë, po se në bërë një në bërë të njësë. Andrej. Andrej, zëtë e gjepi. Cëta, zëtë e bërëshë. Andrej, të ndërruar këtarë, të ndërruar kolegë deputetë.
ministre, zanës ministre, medie. Unë prej diskutime dhe që i të gjova prej ekspozes ministreshës edhe kolegët, e kuptova që të gjithë jenë të vetëshë nivellit madhë peshës dhe transis që ka Ministria Financeve, Qeveria Kosovës, edhe pesha të cilën Kosova për përjeton nga pandemia e COVID-19. Është evidente që ky komision ka një përgjegjësi jashtëzakonisht madhe në përkrahjen e këtij buxheti dhe adresimit të problemeve të cilat shpresoj që mundet të kenë trendin e Romës për kundër asaj që nga ministresha në gjumë që të kemë parashikim që viti 2021 do t'jetë pozitiv për kundër asaj që ka diskrapanc në ato që parashikimin e pyrave edhe parashikimin e rritjes e cilat nuk shkanë një në në kjetë. Po si dhe mos më rejtë që është e pa falingëtush me sot kritika në nështrimi duke ditë në qëfarë bala faqiri po mirët ekonomia botnove, por e isha dashtë me adresu në qashtje konkrete për ministreshën. Pako e emergjente për 170 milion euro e cilja është aprovu në emën të mujtë mas dhe të mujtë për e që i adresohë kryesisht sektorit privat. Pjesë tërësht është dispersu edhe ka pytje edhe ka dilema pak e ofë nga sektorit privat. Në qëfar nivelli kam rrit a jo në disperzu ato mjetë, një pjesë sa e di jo në disperzu e në vitë mars, ka pas përndime që do të disperzu e një pjesë të qirave për mujë mars e mujë prill, me sa e di jo në është mujë prill një koshmëre pare, edhe në ka shumë pasarësi. Në këtë rëshikim budgetit që të klasën nga përmendë 385 milion euro, ka me rëndësi me ditë, a e përshukja dhe pjesën e deficitit që e keni për pakon emergjente e cila është apërru për rrëmën marse dhe frilë. Mërën që opinioni publik edhe sektori i biznesit ka nevoj me pas kjartë nëse të ke disperzim, ku të ke disperzim, që farë dojë përkrova e mund e të bidon këj komision dhe të bidon e parametit Kosovës, duke e rritheksu që nga në qëtë duke pas kjarë që sektori privat, poshtë gjenerusi, elementar i tyres e bëgjetit, i cili patjecisht, tërëmujt e fundit ka qeni i bloku, i detyrun me qëndrun në shtëpet, për kundër asaj që i është dhënë një përkrajke simbolike për të cilë dhe sotë e pasatojmë të gjithë që nuk kemë rrim me disperzu dhe rifonukën. Pytja jenë është pakoja emergjente, deri ku kam rrim, cila pjesht është disperzu, për cilën pjesë e kemë fjallën edhe a jënë të parakome mjetët për dedikim të situatës gjithësisht fundit për 170 milion e cili është adresu për mujën mars edhe mujën prerë. Do në dyshe, e falendroj një drejshëm për ekspozit, në rejnë që do të kemë përkrahin nga grupi jonë parlamentar, duke marë për asyush që përgjësia e ime, grupit parlamentarë dhe kolegët mi, është shumë e mabë në koordinacion me probleme dhe madhë pandemisë që këtë të të nëjë. Përëmjërë, të nëjë përështë, të nëjë fësari lina, për të shkëmë që përësë. Në pak të mërëndi të mëtë të regjepi për vizhjën e pagave dhe për faktin se dhe raportimin e kaluar dhe në baronit dhe debatut se keni deficit në kategorin e pagave, po më interesën si është ka ju, do të thënë a është marë në reflektim të ndimin që të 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 tëse, apo ka pasë deficit edhe me kategorit aktuale. Do të thënë a ka qenë deficit i vetëm si rjedhoj e planifikimi për një në qëtëpilit pagave, apo është deficit aktualisht për shkak se nuk ka ndër një vizje në kategorin e pagave në rëshqyri në gjithë. Falemderit. Pa dukush tjetër? Komend? Zënja Bajroni, pa e shqipërgjit, sa shmë në një qotë, në nësë përgjit. Falemderit të shumë prejtësitve për komitet të frikje dhe sugjerimet kritikat të kontinuit, ka në mua shëmime, po shumë se shumë që nuk omarru diqka
përket deputeti apo sahabi dita sa i përket strukturës ekonomike dhe gjithashtu sa i përket klauzulës e investimeve, dyfishimi i fondeve nga klauzula e investimeve. Tani asnjë nga ne besoj që kemi të kënaqur me strukturën ekonomike, të gjithë kemi qenë pjesë e institucioneve të ndryshme dhe po besoj që të gjithë jemi të vetëdijshëm se ndryshimi i strukturës ekonomike kërkon një strategji afatgjallë dhe angazhim të gjitha institucioneve. Më lejoni të them që në këtë muaj sa jemi të vetëm në Ministrinë e Financave, prej datës 4 qershor, na është dashur që të merremi me krimin e fondit për rikthimin ekonomike, e cili në radhë të parë ka për qëllim të thotë rikthimin, në mënyrë që goditjet që i ka marrë sektori privat gjatë kohës së pandemisë, të cilat fatkeqësisht edhe po vazhdojnë, sepse jemi detyruar që të marrim këto masa restriktive, ti kompenzojmë ato në një farë mënyre. Tani ajo që farë ne kemi planifikuar programin për rikthimin me disa prej masave për të pasur ndikim në ndryshimin e strukturës ekonomike është parashikimi që kemi për forcimin e fondit për garanci kreditore, parashihet që në bazë të kapaciteteve absorbuese ne kemi kërkuar nga fondi edhe që të rrisë në fakt kapacitetet dhe të punojë bosh në sektorin e bankave, jeni edhe ne duke diskutuar intensivisht të rritet kapitalizimi i fondit për garanci kreditore për rreth 100 milion gjatë këtij viti dhe vitit tjetër, po gjithashtu të vendosin në dispozicion mjete të mjaftueshme qoftë për mes fondit për të subvencionu komplet tarifën e fondit, si që tine është ka qenë në fillim 2% dhe sot është 1.4%, që ka nënkupton që të gjitha kredit që bankët komerciali i vendosin në nëmbrejtën e fondit, shtrajtohen për 2% dhe ne kemi paraqitur gjatë kohës së pandemisë, e gjithë kjo kosto të bartet nga qeveria. Dhe gjithashtu kemi paraqitur fonde me rastin e rishikimit për subvencionim të pjesërshëm ose të tërësishëm të normave të interesit, në bashkëpunim me bankat komerciale dhe Ministrisë së Financave për sektorët e caktuar, siç është sektori i ICT-s, do të hapen dritare të reja në fond, është duke u punuar në ligjin horizontal bizneset e grave në veçanti edhe bujqësia. Ne kemi pa, do të thonë që një nga sfidat kryesore që do nas në sektorin agro është çasja në financa dhe çasja në financa të tjera, andaj kemi bërë këto përpjekje. Klauzula e investime për zonë akusuari është arbitë për faktin që në fondin për rikthimin ekonomik një pjesë të shkoj si investime kapitale, nuk janë projekte kapitale të cilat do të shkojnë në asfalt, nuk është në fakt ne kemi po shkurtimet e të gjitha mjeteve të lira të projekteve kapitale, por si që tash nuk kemi shkrymë asë një projekt. Shumica e projekteve kapitale, qoftë të asfaltit ose të tjera, si që dini ka qenë projekte në vazhdim, në bugjetin e vitit 2020, cili është aprovuar me 5 mars të vitit 2020, se që din ka pas vetëm 50 milion projekte të reja. Të gjitha projekte tjera ka qenë projekte në vazhdim, andaj pëtuj se ka qenë e famushme në fakt që bëjnë diçka që të ndryshohet. Mirë po, në këtë kontekst, në saj përket asfaltit dhe investimeve të tjera, pa ma shumë ata funde. Një ndryshim tjetër strukturalë që jemi mundu të abim në këto masa është që të fishohen subvencionit në bujësi për këtë vëst, por e është kërku Ministrisë e Bujësisë që të rishikoj komplet skeme në pështetjes e sektorit të bujësisë, të mos jepen subvencionit e kante duke u bazu në hektar të togve, të togve së se diqka tjetër, por në shtetja të tjetë duke u bazu në output që do të thotë të jepen për kilogram të prodimit e kulturave bujësore, dhe mendoj që kjo të një të vështë pa me bo një farë loj mbështetjen do të apërri shumë ma reali, sepse një edhim që shpesha situacionet të nashkullu në adresa të shtaju të drugura. Sa i përket deficitit një kategorinë e pagave, ka qenë, të në tonë problematikë, është problem, sepse skema sociale dhe pagat të rri në mënyrë jo proporcionale si përqindje e bugjetit, dhe ka pasë nën bugjetin në disa kategori, që në fillim të vitit për në viteve të tjera në fakt ka pasë nën bugjetin, e cila ma vonë është të regullu, dhe në tonë për regullimet e 3 milionit të fundit.
se qëtëveni ka qenë një kontingjens për digjin për koda në komuna të Kosovës, në shumë dikon prej 28 ose 29, 34, po më ndaj është bon 29 për shkak se është shpenzu një të përmenacit të pandemisë, kemi 29 milion euro, ju e dini që ne rishikimi e bugjetit e kemi dërgu në të vend para se të publikohi për zgjidhja nga gjykata kushtetuese për ligjin e pagave, ndaj kjo kontingjenca prej 29 milion euro e shpërndamen të gjitha komunat e Kosovës është atje. Në fakt, ne kemi në plan që të kërkojmë prej juve, që në bashkëpunim me juve, në pjesën tekstuale të jetë mundësia e qeverisë që për 29 milion euro të shfrytëzohen për dy nivele, të më thamë për nivelin lokal dhe për nivelin qendror, në funksion të menaxhimit të pandemisë, por dhe atje ku ka në shpenzime. Tani, deficitet janë të format të tila, ju e dini që u përmend këtu dhe ndoshta nuk është rrava, si pas deputetëve që kanë pyetjet, por implementimi i paktit fiskal emergjencë ka qenë po. Që tash kemi që të fikë në bërë për arsye se më falit të pasë në bërë. Po, që më stikë temi prapë, se në operomi dhe njëhet, diskutimi, është e vërtet që ato që e përmendët jetë masa emergjente dhe është situatë emergjente. Me gjitha, poenta ime ishte që shfrytëzojmë se të marim sinin e njësi kur vende tjera që përmes pakos emergjente, që përmes pakos të rime këndis, të orientuhet struktura ekonomisë. Nga e shpar në gjova nga ju, është që ju do të thënë me fundin për garancionin e kredive, ju do t'i lecëni masa të atje, për ju do mos dëshmërisht që do t'a orientoni sektorin privat ka ata sektor strategik që qeveria me ndonë t'i zhvillojnë. Në këtë ras, që t'i kasi që një se bërë që kur diskutojë unë, ma ndjetë një dhe njëri marë kërëm se më kështibu zënjën Bajrami. Për ashtu se atë që e tash edhe njërën e parë, diskutimi strategik për një orientim 3 strategik bëhet me gjitha parët. Nuk kam pa se s'kon dëgju që është vjetë këshili ose komtarë për zhvillim ekonomik, në cilë njërë marë mendimet edhe të sektorit privat, edhe të akterve tje që janë këtë ras pjesëmarës në zhvillimin ekonomik. E para, e dyta, të përmenden që do me thonë dojmë e bon ndryshim strukturor përveç sektorit të bujqësis, sektorit bujqësis në aktualisht e ka kapacitetit, por nuk e ka kapacitetit me bon ndryshimin komplet të strukturës ekonomike. Ajo mundet më bërë për në sektorit energjisë. Në programin e qeverisë e përmend një nësot i Hansa, ka diskrepans. Në programin e qeverisë e keni përmend që du të më kry pra projekti të Kosovës të re, ose në formës të më thonë të gjenerimit të energjisë në të nxelë, për deri sa aktualisht qka është në bërë me bizneset tjera, qka është në bërë me eficiencën e energjisë. Janë projekte strukturore të cilat munden me ndryshu përmes pakos të rritë e këmbjes edhe ekonominë për edhe mjedisin. Unë e përshë një shkutje, përshë përna duhen ose do t'i investojmë 385 milion në rritë e këmbje edhe këtë këmbjesim t'u e nëzirë hajde edhe një ditë. Dhe vëtëm po i pagujmë pakat, po i pagujmë biznese dhe mbima, për kur bëtë viti 2021 në një janor, prapë kemi me qenë nështëta në rekonat më të mirë ambitin e njejtë si janorin e 2020. Po asë që s'ka me ndryshu nga aspektin strukturuar. Unë nuk po e shok të vizion i cili po për cilë, për mes pak ose dhe me këmbi se cili e pregar. Se, për diri sot kemi me investu në bizneset, qeveria i orienton bizneset, bizneset se cili i ka nevojat e veta financiare, po për diri sot nuk e shok i mundësine, drejt për drejt, për mes politikave tjera, që për cilën, prap pajkohën me zotin Hoxha, që duhet me qenë edhe ligjet tjera që e për cilën, rishikimin e bugjetit, edhe se lecit e shpenzimit, që ka i përgurimit, që ka i agjensionit privatizimit, që ka i cili orienton me strategjit të energjisë. Kemi shumë probleme të cila dhe shka me ufte ufë. Unë të ju kuptoj, është situatë e cila kërkon ndinë, por nuk është kjo arë një vizion prej qeverisë i cili e infekson. Këta sektor janë prioritet për qeveri. Këta sektor, përmes këtyre sektorve synoj fuzionimin e kapitalit në treg dhe zhvillimin e më të tjeshtë të këtyre sektorve industriale. Dhe ulljen e problemeve të cilat e ka përsi Kosovën në 20 vite. Dhe thomë, mos të harojmë dhe deklarojmë të në tjetër, sot i hoti ka deklaru që 1.2 miliard do t'jenë të gatshme për sektorin privat ose për ekonomi. Ku i ka paramendu ato mjetët, ku i ka parapohaj që do një mora ato mjetët, 1.2 miliard jenë pare këgja e mate. Në rrasë se ato nuk reflektohen në këto që ka ju po prezentoni, atëre nga veqemi t'ju blje ko, t'ju dhe nga gjuqët krizë, ty po, është e vërtet, paga do mos dëshmëresh ndimat për sektorin privat do të mundu. Gjithë jemi të vetishëm, edhe është një krizë që me siguri ka me lonë pasoja tjera, ende ma të doja se sotë e të pasoja e shëndetit publik. Por une përmes
Ti menaxhimi jemi të shqetësuar me Ministrinë e Bujqësisë, jemi të shqetësuar me këtë, nuk po e shoh që po vjen me hapa ose me prioritetet e qarta qeveria e cila thot. Ndryshime strukturore ekonomike kanë u bërë në sektorin e energjisë, në industrisë dhe në bujqësisë. Brenda mandej, ICT-ja, bizneset e grave, tuk të gjenë komponenta të pandashme të sektorve strategjik zhvillimor të vendit. Nuk është strategjia zhvillimore, nuk është strategjia mjedisore, asë jo në nuk e kemi. Në nuk e dim cilë është vizioni që dojmë i pa Kosovën 2022. Gjitha vendet këtë periud kohore janë të e shfrytzu që ta kryoj një ide në bjorientimet e reja. Normaliteti ri nuk e përfshin vetë në faktin që nga dojmë në dojmë në masë. Normaliteti ri e përfshin e në faktin cilat sektor industrial dhe të biznesi duhet me u zhvillu në mënyrë që me qenë të imun në faktor në mund një rezistu sfidave tjera epidemiologike që mund të një pasë në këtë njërë. Falenderit shumë, zonja Fusari. Në fakt, por për qenë diskutimi hytë, po e kemë zhushu komplet qasin, sepse kur është votu bugjetin me 5 mars të vitit 2020, nuk i ke pasë kritikat e tila. Bila atas nuk kemi qenë në krizën e tilë pandemike dhe ekonomike në të cilën gjenë në nësot. Unë e përpajtuar në plëtsisht me për dhe kësha fatë shumë dëshirë me bërë një strukturë komplet tjetër ekonomike. Edhe unë dhe ju kemi qenë për një mandat të pjotë ministrët të tretisë dhe industrisë dhe ju kemi pa kufizimet, që një të dyja i kemi pas për të ndryshu këtë strukturë. Sepse ju e dimi që institucionet tona, ministri shoqni, kemi rëshit në skema sociale. Sot nga kesa e skemave sociale në bugjetin e Republikës e Kosovës është të barabartë me faturën e pagave. Andaj, me të vërtet është mirë që diskutimet e tila dhe strategjit me i hartu dhe gjithë me i bashkarisht, por në besoni që nuk është koha. Me sot ende jemi duke u përballë me sfidën për pagesën 170 euro, të pak ose më gjithë për 2 muaj. U përmend këtu që pagesat kanë dalë për një muaj, për dikë nuk kanë dalë asë për një muaj, sepse nuk kemi pas. Edhe unë edhe ju e kemi votu bugjetin e vitit 2020, mirë, por nuk kemi para pa asë një fond për menaxhimin e pandemisë. Jo 80 milion euro, të cila qeveria para prake, po dhe ne, tani që kemi arsi qeveri e re, i kemi shpenzu prej organizatave të ndryshme bugjetore për të implementu masat e pagës fiskale emergjente, dhe tani me rishikim në presin të që t'i plëcojmë të gjitha hapsirat që i kemi kriju në të organizata bugjetore që në disa raste kanë qenë pëngjes për implementimin e projekteve të tyre originale që i kanë pas të aprobume në vitin 2020. Pajtojnë ashtë shumë, ne duzme pas edhe strategji të ambjetit, edhe strategji së si ne e ndryshojmë strukturën ekonomike, por që t'ashtu jemi ekonomie tregë të vëmë në ndoj që janë sot në shumë të bizneset të cilat komendojnë që ta ndryshojnë riorientimin e tyre dhe të gjendë në situatat e reja, për deri sa ne duhet të ofrojmë dimën brenda kapacitetet që ne kemi. Edhe ne kemi 385 milion të para para në fundin për implantje ekonomike, ku brenda ti është komplete përfshime kostoja e pakës fiskale në gjithë. Edhe kemi edhe 200 milion të tjera të cilat presim të dërgojnë në fondin për garanci kreditore, duke e vjetësu qasin e financa në sektor të ndryshëm, ne paka shumë e ndryshojnë strukturën. Mirë po, në 50 milion euro të reja në investime kapitale, që edhe në edhe ju i kemi aprovu në fillim të këti vitit, nuk bëhet ndryshimi i strukturës bugjetore. Ne duhet me ullë, njëherë e përgjithmonë pozitë e opozitë, me regullu skema sociale, me regullu se ku na shkojnë subvencionet, edhe me punu gjithë së bashkët, sepse për është shumë lehtë të më tamë me pas komplet qasit tjetër ku jemi opozitë, dhe me pas komplet qasit tjetër ku jemi në qeveri. Mirë po ndryshimet e tila, besoni që kërkujnë po. Kërkojnë po, sepse nuk bëhet një gjadirë. Nuk ndryshohet struktura industriale e Kosovës duke ullë unë e ty si ministre edhe me shru një strategji të mirë për industri. Na do duhet me kriju kushtet e tjera në mënyrë që me fit investime dhe do duhet me bo një riorientim të këti bugjeti. Po e thamë sot, mbi 600 milion euro në bugjetin e Kosovës, edhe në ato të vitit, do në thamë dhe në ato të tilën vitit edhe në të të rizhikumit i kemi subvencion dhe transfere. Edhe mbi 600 milion euro të tjera i kemi paga edhe me ditje. Do në thamë kjo është struktura të cilën në e kanë gjithë, po e kanë gjithë edhe të tjerë edhe ne asë njeri nuk dalim edhe nuk e marrë në budzime që me rëgullu qëta së bashkë. Mirë po kemi dëshirë dhe në tamë
me lujt, 5 lujt e ping-pongu, dhe kjo është përna kushtu netës i shëshni, sepse netër me shkune, mundër i marë gjuat e kujamune, edhe përbazemi në sfidat komplet të tjera dhe mandaj duna me unë në vendin e juve dhe një punë këse s'pojtë ndryshoni strukturën e